Jam në studio me Ermal Totin. Ermal, faleminderit. Përshëndetje. Jam shumë kurioze. Bëri përshtypje reagimi i Cikalleshit, meqense lista është komentuar, është tërë komentuar. Regjitu ndihmoi dhe me reagimin e Cikalleshit. E mbyll me kontakt. Vendimi pritshëm. Okej. Okay. Mosha që e ka kundër, por kjo është diçka që lidhet dhe i vjen çdo futbollisti një moment për t'u larguar nga kombëtare dhe pastaj vendimi i trajnerit Silvinho që e ka lënë jashtë këtij kampionati evropian. Kam përshtypjen që për kampionatin e ardhshëm botëror, ato që do zhvillohet në vitin 2026 në Kanada, në Shtetet Bashkuara dhe në Meksik, jo vetëm Cikalleshi, por edhe shumë lojtarë tjerë besoj nuk do të jenë aty. Madje ndoshta mos jetë as vetë Silvinho. Por që unë besoj, nisur edhe nga shëmbujt të tjerë të futbolistëve në përfaqësueset europiane apo dhe ato për të Europës. E prisje? Të mos ishte Cikalleshi? Ndoshta jo kaq shpejt. Ah, jo, nuk në listë. Jo, unë mendoja që do të ishte. Për okay. Për atë çka ai. Pra të ka surprizuar, po themi, mungesa aq sa është surprizuar edhe vetë Cikalleshi. Shiko, Cikalleshi ose më saktë, fusha i jep të drejtë Cikalleshit për atë çka ka bërë në kampionatin turk. Pastaj nëse do të hyjmë në analizën se ku luan Cikalleshi, ku luan Broja, çfarë bën Manaj, ky është një interpretim subjektiv që unë mund të kem mendimin tim, ju mund të keni mendimin tuaj, të tjerë gjithashtu. Dhe trajneri është njeriu që merr kostot mbi gjithçka. Në fund fare, Cikalleshi mund të jetë një fitues moral në rast se sulmuesit e grumbulluar mund të mos shënojnë tani, ne po insinuojmë. Pra i ka uruar fatse. E vurare me kujdes në foton tjetër, ju lutem regjia. Vurare që thoshte e lutem Zotit që shokët që do të vijnë rrugtimin në Euro 2024, nuk më lejon sprisha ta lexoj. Faleminderit regjia. Të kenë sukses dhe të bëjë një paraqitje dinjitoze, ndërim duket sikur nuk më ndjekin ndaj. Paraqitje dinjitoze i uron. Shiko, Cikalleshi është aq profesionist sa të jetë në gjendje të përmbaj veten dhe në fund fare të vendosë skuadrën përpara tij. Dhe kjo e nderon akoma më shumë atë çka ka bërë edhe në këtë moment vështirë, sepse duhet të kuptojmë diçka. Ëndra e çdo futbollisti, objektivi i çdo futbollisti, pavarësisht nga mosha, 18, 17, po themi kur moshën më të vogël, më të ulët që disa lojtarë në Europë dhe në botë janë grumbulluar në përfaqësuese apo edhe 40, 41. Rasti i Buffonit së fundmi apo pse jo edhe i Manuel Neuerit që të gjithë thonë që për sa i përket asaj çka ka dhënë në fushën e lojës do duhet të jetë titullar Marc-André ter Stegen i cili luan me skuadrën e Barcelonës, ndërkohë që sa i përket trajnerit të përfaqësueses gjermane Julian Nagelsmann ai ka deklaruar që numri 1 do të jetë Manuel Neuer. Pra për të kthyer, ëndra, objektivi dhe qëllimi i çdo futbollisti për sa kohë zbret në fushën e blerë është që të jetë në përfaqësuese. Në momentin që ai e kupton që nuk është më pjesë e planeve, sigurisht që një lojtar profesionist është në gjendje që të bëjë këtë ndarje të cilën e ka bërë Cikalleshi. Se bashkë edhe mund ta bëjmë të lloj bisede, po themi analizë të mënyrës se si do luaj. Tani tre kundërshtarët që ka na bëjnë të mendojmë që ne në port do shkojmë rrallë. Po, në portën e kundërshtarit. Po, absolutisht. A janë emrat që Silvinho ka marrë me vete ata që e shënojnë një nga një? Një rast, një gol? Se kjo është ideja. Shiko, kjo është prova e të gjithë tyre futbolistëve. Momentin më të mirë nga ata që janë grumbulluar e ka Rei Manaj. Armando Broja, po flasim për numrin e goleve të shënuar. Okej, okay. Jo, jam dakord me ty për këtë pikë. Armando Broja ka emrin e madh të klubit nga ku vjen. Pra ai vjen si një lojtar i Chelsea-t, pa çka se në vitin kalendarik 2024 ai ka qenë pjesë e Fulhamit, i marr me shumë dëshirë, por në një farë mënyrë objektivi që ai arriti i shërbeu më shumë Fulhamit, sepse rindezi dhe një herë ose solli dhe një herë formën më të mirë të një prej lojtarëve të Fulhamit, por ndërkohë nuk i shërbeu as pak vetë Brojës. Pastaj sigurisht që lojtari tjetër që mund ta ndihmojë skuadrën në atë që thatë ju, unë mendoj që nuk është asnjë nga lojtarët e sulmit që janë aty, por është Ernest Muçi për aktivizimin në pak muaj tek skuadra e Beşiktaşit, për mënyrën se si ai mund të luajë në vijën e parë, në të majtë, në djathtë apo në qendër. Për aftësinë e tij që ai ka, ta marr topin nga mbrapa, ta afrohet në hyrje të zonës, të driblojë dhe të godas, unë mendoj që është Ernest Muçi lojtari më, po themi, më produktiv në vështrimin që i bën ti, që ne nuk është se do të kemi mundësi të shkojmë ose të luajmë hapur dhe ta vendosim kundërshtarin në person. A është normale të grumbullosh futbollist që nuk kanë asnjë minutë me kombëtaren dhe të mos i hapësh shansin atij që ka, nuk do përdorja fjalën investuar, kontribuar, do ishte fjala dur, për të ardhur deri te kualifikimi, nuk flas për Cikalleshin, mbase efekti moshë të tjerë me radhë. Uzuni për shembull, nuk do e meritonte më shumë ta kishte një shans në momentin e fundit sesa dikush pa paraqyer dhe personin që është thirrur, sa dikush që nuk është thirrur kur me kombëtaren. Pra mund të jetë faza përgatitore për në Europian, momenti parë që unë të shoh se si ti përshtatesh me ekipin?
Shiko, zgjidhet në fund fare për kasën trajnerit. Nuk po të flasë për tje Silvinio, sepse për fare avokatin as kujt. Jo, absolutisht, jo, nuk ka lidhje. Në fund fare në tham që Kosovë do t'i marrë dhe përgjithësi do t'i mbajë trajneri në përfundim. Por sigurisht nëse do t'i referohemi me Don Berishës, ai është një futbollist i cili. Sigurisht ne do t'i referohemi emrave, nuk është se tani po fshihemi, nuk po e përmendim emrin e lojtarit. Ai është kapiteni përfaqësues 21 vjeçarëve. Për sa kohë ka këtë pozicion, ka një vlerësim shumë të lartë nga stafi teknik. Dhe stafet teknike të ekipit parë dhe 21 vjeçarëve janë në një komunikim përditshëm. Dhe ka marrë një feedback, po themi ka marrë një mbështetje shumë të madhe. Dhe sigurisht që Silvinio mendon pse jo dhe për të ardhmen. Por kjo ardhmë do të kalojë nëpërmjet këtij kampionati evropian. Pra është një thikë me dy presa. Nëse lojtarët që ai ka grumbulluar do të bëjnë mirë dhe do të justifikojnë besimin, pse jo, ajo që ne duam të gjithë të kalojmë fazën e grupeve, absolutisht do të japim të drejtë trajnerit dhe me Don Berishën do ta kemi për të ardhmen. Në rast se asnjë nga lojtarët e sulmit nuk do të shënojnë, qoftë edhe një 11 metër, që pasaj kjo do të jetë akoma më shumë, po themi një peng, pse nuk marrim lojtarin që ekzekuton më mirë 11 metër shat, që është Cikalleshi. Këtë le t'ja lëmë fushës. Pra unë mendoj që ka vendosur një bazë shumë të madh. Silvinio ashtu siç e vendosi kur erdhi në krye të përfaqësueses, ishte një sfidë vërtet e para për të, asnjëherë nuk ishte drejtuar një kombëtare, asnjëherë nuk ishte pretenduar të shkonte në një fazë finale të një kampionati evropian apo botror, botror sigurisht me Brazilin, por në një kampionat evropian dhe sidomos me një skuadër siç është përfaqësuesja e on krahasuar me Brazilin, ndërkohë që tashmë ai po e ka fituar basin e parë, ka fituar sfidën e parë, tani po bën zgjedhjet e tij. Janë pak a shumë si ato të trajnerit të Vllaznis në raundin e fundit të sezonit të rregullt. Po, e kuptova. Shiko, Ermal, nuk di sa ke mundur të, po besoj që po, updatohesh me listën e kundërshtarëve. Spanja ka pasur diskutime të mëdha për mungesë futbollistësh, të paktën ashtu siç ndodh zakonisht në Spanjë për mungesë futbollistësh të Realit Madridit, mungesa e Lucas Vazquez për shembull ishte diskutuar shumë, po edhe lista e Gjermanisë, si janë dukur? Atër, të qëndrojmë tek Reali Madrid, të qëndrojmë tek Lucas Vazquez. Në këtë sezon ai nuk ka qenë ndër lojtarët protagonistë të Realit Madridit. Dhe trajneri përfaqësueses ka bërë atë çka në një farë mënyrë një pjesë e opinionit sportiv në Shqipëri kanë dashur të bëjnë ose i kanë kërkuar Silvinio, se lojtarët të cilët nuk kanë qenë protagonistë në skuadrat e tyre dhe ne në kombëtaren që ka përzgjedhur paraprakisht sepse nuk është zyrtare. Silvinio kemi disa prej tyre. Pra, ne kemi disa Lucas Vazquez në kombëtaren e Silvinios. Ndërkohë që sa i përket përfaqësueses gjermane, Julian Nagelsmann ka lënë jashtë lojtar të dëmtuar, siç është Serge Gnabry, dhe ka lënë jashtë një futbollist si Leon Goretzka. Pa? Për të cilin, me sa duket, ai edhe nga koha e tij kur ka qenë trajner i Bayernit nuk ka patur një mendim po themi pozitiv. Dhe ka grumbulluar një futbollist si Aleksandar Pavlovic, që të gjithë thon bashkë me Brian Gruden, shqiptarin që luan për Gjermaninë dhe që do të servitë deri ditën e premte me ekipin kombëtar me përfaqësuesen na, janë dy talentet më të mëdhenj që ka Gjermania në këtë moment. Pra Gjermania ka një politikë, në rast se shikon një talent, zbulon një talent dhe ndjehet e rrezikuar nga vendi i origjinës, siç është Serbia në rastin e Pavlovic dhe Shqipëria në rastin e Grudës, ajo pastaj bën gjithçka për t'i patur këta lojtar për të mos i humbur, i grumbullon dhe madje me Grudën unë besoj që kanë bërë një bisedë të tillë. Përveç se e kanë grumbulluar, ai është për momentin lojtari më i mirë i 21 vjeçarëve, sepse Pavlovic ka ardhur në ekipin e parë. Dhe e kanë grumbulluar në këtë javë përgatitore me kombëtaren dhe do ta kenë në listë pritje në rast se dëmtohet një futbollist nga përfaqësuesja gjermane në kampionatin evropian, do të grumbullohet Brian Gruda dhe jo Rocco Reitz. E kuptova. Që flitej më për para. Pra është ai numri 1 si zëvendësues në momentin që si pilot i rezervë në Formula 1. Kuptova, po. Prandaj këto janë zgjedhjet. Sa i përket Goreckës edhe Gnabrit kanë përshtypjen që ka humbur shumë eksperiencë, por Gnabri është i dëmtuar, Goreckës pasaj është një vendim personal i trajnerit. Nëse mund të lutem të na sqarosh mënyrën si do të bëhet faza përgatitore e kombëtares, kur është edhe vendimi final se kush shkon në European dhe cili do të mbetet në Tiranë, se duhet të thonë që nuk është se do të ikin 27 emrat. Jo, do të Silvinio ka të drejtë të marrë deri në 26 lojtarë. Okay. Dhe të paktën nga burimet brenda federatës, ai do ta respektojë këtë numër 26. Pra njëri prej tyre. Në fillim pra njëri do të largohet. S'kam përshtypjen mos ndoshta, okay, por mos e parajgjuar portieri, pra portieri i katërt, mos e parajgjuar se mund të ketë dëmtime të tjera. Sepse dhe Gjermania ka një numër të tillë lojtarësh dhe ka katër portier. Tani mendosh që ti do shkosh do të luash minimumi 3 ndeshje sepse asnjë nga skuadrat pavarësisht eksperiencës nuk do marrësh 3 portier. Po, absolutisht. Tre portierë është numri klasik të cilët i merë dhe paka shumë ne i kemi. Tre portierë dihet. Pra paka shumë e dim listën.
Po, e dim listën. E dim listën, ndërkohë që sa i përket datës zyrtare, Silvinho do ta zyrtarizojë atë në datën 7 qershor, kur skuadra do të jetë në fazë përgatitore në Austri, do të nisen mbrëmjen e 31 maj. Pra deri në datën 31 maj, lojtarët do të fillojnë të vinë, do të grumbullohen në shpinën e futbollit, në zyrat e Federatës Shqiptare, aty ku ka edhe, po themi, një infrastrukturë vërtet moderne e cila është nuk ka asgjë më pak. Të premten pra, do të jenë në Tiranë, pastaj do të drejtohen në Austri. Atje do të zhvillojnë një periudhë përgatitore, 11 ditore, gjatë të cilave do të kemi edhe dy takime miqësorë që do të zhvillohen në Hungari, për shkak të afërsisë gjeografike, dhe pas këtyre dy takimeve miqësorë me Azerbajxhanin dhe Luksemburgun, do të udhtohet drejt Gjermanisë, ku do të bëhet edhe grumbullimi përfundimtar, aty pasaj do të fillojë edhe aventura në Europianin e dytë për kuqezim. Kisha parashikuar të flisim edhe për finalen Dortmund Real Madrid. Jam shumë e lumtur që minutat na mbaruan normal, se e di mendimin tënd për atë ndeshje. Faleminderit shumë. Kemi ditë të tjera nëse do të duhet. Ishte kënaqësi, shumë faleminderit. Gjithashtu edhe për mua. Mirë, bashkë ndajemi këtu pas pak do të jeni me edicionin informativ në ekranin Euronews, teksa për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, mjafton të shkarkoni aplikacionin Euronews.al në App Store dhe Google Play. Bashkë, mirupafshim.